është arrestuar një burr në Ferizaj në ndryshimin se ka dhunuar një grua. Sipas policisë së Kosovës, ngjarja ka ndodhur me 30 prill dhe i dyshuari për veprën e lartësekur ndaj viktimës femër është arrestuar. Në njoftimin e policisë thuhet se me vendim të prokurorit, viktima është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për ekzaminim, ndërsa i dyshuari pas intervistimit është dërguar në mbajtje. Policia e Kosovës u morë edhe me një të mitër në Mitrovicë të Veriut. Ai është shoqëruar